Është momenti që tani fëmijët të bëjnë gati për takimin e tyre edhe këtë të dielë, kështu që bëhuni gati edhe këndojmë bashkë këngën tuaj. Përshëndetje të ngrohta fëmijë, kudo që ju ndodheni, në Tiranë, Korçë, Shkodër, Sarandë, Elbasan dhe mbar Shqiprinë. Faleminderit dhe të gjithë fëmijëve që na ndjekin jashtë kufive të vendit tonë. Jemi të lumtur që së bashku do të kalojmë një kohë të bukur, duke mësuar nga fjala e Perëndisë. Por si fillim, le të lutemi. Zoti dashur, kjo është dita që ti ke krijuar dhe ne do të gëzohemi dhe ngazëllohemi në të. Faleminderit për një mundësi tjetër për të shërbyer dhe për të jetuar jetën në plotësi, sepse jeta ka më shumë vlera të jetosh me ty, Zot. Ati dashur, unë lutem sot për të gjithë fëmijët e kishës Rilindja dhe mbar botës, që dhe ata të përjetojnë hirin tënd, dhe të shfaqin frytet e frymës, dashurin, gëzimin, paqen, durimin, mirëdashjen, mirësinë, besimin, zemër butësin, vetë kontrolin, dhe leti jenë burim bekimesh për të gjithë njerëzit rreth tyre, në familje, shkollë dhe kudo. Në emrin e Jezusit lutemi, amen. Shëmbëlltyra që do të tregojmë sot është marrë nga Dhjata e Re, Ungjilli sipas Lukës, kapitulli 15, vargu 11 deri në 32. Jezusi po udhëtonte përmes Peres, zonës në lindje të lumit Jordan. Kudo që shkonte, ndiqej nga një tur me madhe njerëzish, të cilët sa herë që ai ulej për të pushuar, uleshin rreth e përqar për të dëgjuar fjalën e tij. Ata hapën shtëpitë e tyre për Jezusin dhe e ftonin atë për të ngrënë së bashku. Jezusi tregoi i dashur me të gjithë pavarësisht fajeve të tyre. Në zemrën e tij kishte dashuri të thellë për njerëzit. Kjo gjë nuk ju pëlqente mësuesve të ligjit dhe farisejve, duke menduar se këta njerëz ishin larguar shumë nga Perëndia. Shpesh herë, mësuesit e ligjit dhe farisejt flisnin për Jezusin me një ndjenjë të thellë për çmimi dhe talljeje, duke thënë: "Ai pret mëkatar, dhe jo vetëm kaq, por pranon të hajë bashkë me ta." Jezusi i dinte mendimet e tyre, dhe për t'u thënë se ai ishte dërguar nga Perëndia për të kërkuar të humburit dhe për t'i shpëtuar ata, u tregoi një shëmbulltyr. Jezusi filloi tregimin me një njeri që kishte dy djem, dhe ai donte ata që të dy njësoj. Dëshira e tij më e madhe ishte t'i shihte fëmijët e lumtur. Djali i madh punonte në fush për të atin dhe ndjente veten të lumtur. Ai ishte njeri i qetë dhe nuk i krijonte shqetësi me babait. Ndërsa djali i vogël ishte krejt ndryshe, nuk ishte i kënaqur me jetën e qetë në shtëpinë e të atit, dhe punonte pa dëshirë. Nuk e kishte mendjen të puna, por e kishte mendjen të shkonte në vende të panjohura
që mendonte se ishin më të bukura nga shtëpia e tij, dhe që me siguri atje do të ndjehej më i lumtur. Djaloshi kishte një dëshirë të zjartë që të udhëtonte dhe ta shijonte jetën plotësisht. Një ditë mori guximin për ta biseduar këtë gjë me tatin. "Baba," tha ai, "ma jep pjesën time nga pasuria." I ati, i cili e njihte mirë djalin e tij, nuk u çudit nga kjo kërkesë. Megjithatë, e ndjeu veten të trishtuar, sepse e dinte se biri i tij nuk do të gjente lumturi në botën e madhe. Por sidoqoftë, nuk u përpoq ta pengonte, pasi e dinte se ai nuk do t'i besonte fjalët e tij. Me keqardhje babai e pranoi kërkesën e djalit dhe e ndau pasurinë, duke i dhënë secilit pjesën që i takonte. Fill pas kësaj, djali, pasi mori me vete të gjitha lekët, nisi udhëtimin për të shkuar në një vend të largët. Ai asje vrau mendjen për dhimbjen që po i shkaktonte tatit, por mendonte vetëm për kënaqësitë e veta dhe gjithë ato gjëra të bukura që do të shikonte. Ai u largua si një djalosh i lumtur dhe i pasur, veshur me rroba të bukura në kërkim të lumturisë. I ati e ndoqi atë me sy të përlotur, derisa i humbi në horizont. Edhe pse djali e kishte braktisur, zemra e atit ishte me të. Djali e kreu udhëtimin në përbotën e ëndrave të tij, ku ai gjeti gjëra përallore, për të cilat kishte ëndëruar prej kohësh. Ai i shijoi të gjitha, pasi ato mund të blieshin me lekë. Nga do që shkoi, njerëzit e prisnin përsemërsisht. Ata i bën atij një pritje kaq të ngrohtë, sa dukej pikërisht sikur ata e kishin pritur ardhjen e tij. Jeta e tij i ngjante një feste të vazhdueshme, pasi ai i shpenzonte lekët pa u menduar dhe nuk ja prishte qefin vetes asnjëherë. Ai bëri shumë miq dhe ju dha atyre dhurata shumë të çmuara. Çdo ditë e re sillte gëzime dhe lumturi të reja. Lumturi? Kjo nuk ishte një lumturi e vërtet. Në zemrën e djalit kishte një shqetësim të heshtur, të cilën nuk mund t'ja largonte asnjë lloj gëzimi. I dukej sikur dëgjonte zërin e tatit. Megjithatë, ai përpiqej ta ignoronte këtë shqetësim, duke shpenzuar akoma dhe më shumë lekë dhe duke jetuar një jetë të shturur. Dhe erdhi dita kur djalit ju mbaruan të gjitha lekët. Kishte ardhur koha që ai duhet të zgjohej. Ëndra e tij kishte marrë fund. Kur miqtë e tij erdhën dhe panë se i qenë mbaruar të gjitha lekët, u zhdukën të gjithë njëri pas tjetrit. Asnjëri prej tyre nuk shprehu dëshirën për ta ndihmuar. Dhe jo vetëm kaq, por ata u larguan pa i thënë asnjë fjalë qetësuese. Nuk kishte mbetur më asgjë nga ajo miqësi. Ata kishin qenë miq vetëm të pasurisë së tij. Kështu djaloshi mbeti vetëm. Ai u endi vetën në përvendet e huaja. Shiti çdo gjë që kishte për të ushqyer, por buka ishte e shtrenjtë, prandaj atij duhej të përballej me urinë. I detyruar nga uria e madhe dhe pas shumë lutjesh, një vendas i dha atij punën më të ulët që mund të ekzistonte. Ai e çoi djalin në fush të ruante derat. Djali i lirë që kishte dalë në përbot të gjente lumturin, tani kishte përfunduar një bari derash. Ai u ndje kaq i uritur, sa dëshironte të mbushte barkun me lëndet që hanin derat. Por askush nuk ja jepte. Bota i dukej shumë e pamëshirshme, dhe ai nuk kishte treguar i zgjuar duke menduar se do të gjente lumturin larg shtëpisë së atit të tij. Më në fund, ati i erdhi mendja në vend, dhe i hodhe një vështrim të kujdesshëm vetes. A i pase që e bërë kocke lëkur, i mërzitur dhe i veshur në mënyrë të mirushme, tha me vete. Sa punëtor të ati timu të pron buka, kurse unë po vdes nga uria, do të trohem dhe do të shkoj tek i matë dhe do t'i them, atë më katova kundër qeldi dhe parateje, nuk jam më i denjë të quhem birit, trajtojmë si një nga punëtorët e tu. Kështu djali filloi të ndjente mall për atë dashuri të cilën nuk e kishte vlerësuar në atë kohë. Papritur, kuptoi se duhet të kthehej dhe t'i kërkonte atit falje.
dhe kështu ai u nis për në shtëpi. Rruga e kthimit ishte e trishtueshme. Krejt e kundërta me atë të nisjes, kur që larguar nga shtëpia si një djalosh i pasur dhe i rëndësishëm. Tani po kthehej si një njeri i mjerë dhe i varfër, një ndacak që se njihte askush. Kur më në fund pas e largu shtëpinë e atit, ati ju prenë gjunjët, a i nuk guxoi të afroi më shumë, por ati e kishte parë tek vinte së largu dhe e kishte njohur më njerë. Ky ndacaku i varfër dhe i pisët ishte biri i tij. A i ndjeu në zemër një dashuri dhe dëmshuri të madhe, prandaj u tur me vrap me krah të shtrirë drejt tij. A i e përqafoi dhe e puthi të birin. Djali i than duke belbëzuar, o atë, më katova kundër qiellit dhe para teje, nuk jam më i denjë të quhem biri yt. Por i ati u tha shërbëtorve të vetë, sillni këtu rrobën më të bukur dhe visheni, i vini një unaz në gishtë dhe sandale në këmbë. Nxirni jashtë viçin e majmur dhe të gëzohemi se sot kemi fest, sepse ky biri im kishte vdekur dhe u kthye në jetë, kishte humbur dhe u gjet përsëri. Në fakt ai që pritur si djali vërtet i shtëpisë, më në fund e kuptoi se ku mund të gjente lumturinë për të cilën kishte bredhur gjithë botën për ta kërkuar. Lumturia kishte qenë në shtëpi me të atin, zemra besnike e të cilit zjente nga dashuria për të birin. E ndërsa po bëhej fest, djali i madh po kthehej në shtëpi nga fusha dhe kur po afroi pa diçka që e habiti pa mas. Një nga shërbëtorët i tregoi se çfarë kishte ndodhur. Ai filloi të ndjente një urrëtie për atë të marr që ishte kthyer. Madje ai as nuk donte të shkonte në fest. I ati pasi e mori vesh një gjë të tillë, doli jashtë për të biseduar me djalin e madh. Ai nuk donte të humbiste asnjë nga djent. Djali i madh i tha: "Shiko, unë të kam shëbyer me besnikëri për shumë vite, pa ta kthyer kurrë fjalën, dhe kur nuk më dhe një kecë për të festuar me miqtë e mi. Por, kur u kthye ky djali yt, pasi bëri rrushe kumbulla pasurinë tënde, duke bërë një jetë të shturur, ti na pas ke therrur viçin më të majmë për të." Babai ju përgjigj: "Biri im, ti e kurdo herë me mua dhe çdo gjë që unë kam është e jotja. Prandaj gëzohu dhe eja të festosh me ne, sepse vëllai yt i vdekur është gjallë. Ai ishte i humbur dhe tani u gjet." Të dashur fëmijë, dhe pasi dëgjuat këtë histori dashurie e falje, ju lutem na ndiqni në rubrikat që vijnë më pas. Ju uroj një javë të mbarë dhe miru dëgjofshin të dielën e ardhshme. Zoti ju bekoftë.